por Partia Demokratike është e qartë në misionin e saj dhe në ato çka duhet bëjë. Nuk mundet në asnjë moment të ulë ritmin për sa i përket ngritjes zërit, organizimit protestave që nuk do duhet mbeten vetëm kryeqytet, po në gjykimin tim do duhet të shpërndahen në mënyrë kapilare në çdo qytet të Shqipërisë, në çdo qendër qarku të Shqipërisë dhe në çdo zonë ku ka shqiptar dhe ku ka qytetarë dhe banorë që duan të jetojnë në Shqipëri, sepse mos harroni, ne shpopullohemi me një ritëm të frikshëm çdo vit, një qytet sa po Gradeci e lë Shqipërinë, e boshatiset një qytet pothuaj sa po Gradeci. Dhe kjo është një dhënë alarmante që do duhet të çonte në këmbë të madhet vogël, të majtet djathtë me apo pa parti për të reaguar ndaj kësaj qeverie. Nga ana tjetër, Edi Rama është i qartë, mbase mund të jetë politikani më i qartë që ka prodhuar tranzicioni shqiptar në raport me drejtimin e tij. Shiko, është shumë interesante për të parë vetëm deklaratën e tij të fundit, të 24 orëve të fundit, intervistën e tij të dhënë në një prestigjioze franceze, ku shprehej se ishte krenar që Shqipëria nuk kishte asnjë investim kinez. E thotë Edi Rama, që së bashku me punojësit e CFC-s, konglomeratit energjetik kinez, që është i designuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, shkoi dhe korruptoi me Gonigalin. E thotë Edi Rama, e kuptoni se kush deri ku arrin propaganda, mashtrimi i këtij kryeministri, njeriu që ka arritur të korruptojë një prej zyrtarëve që ishte në detyrë me të vetmin qëllim që të mos korruptojë nga vendet armiqësore të SBA-ve, mos korruptojë qoftë nga Rusia, qoftë nga Kina apo nga vende tjera, dhe shkonte ta korrupton Edi Rama. Kështu që thënë këtë, Edi Rama është i vetmi politikan europian i cili jo vetëm korruptoi me Gonigalin, jo vetëm ka patur ekspozita personale të financuara nga konglomerati kinez CFC në Hong Kong në shtator të 2016-s, por i dha naftën kinezëve, naftën e bankersit kinezëve, dhe i dha që kur erdhi në fillim të mandatit të tij aeroportin ndërkombëtar të Tiranës kinezëve. Ja mori gjermanëve, ja dha kinezëve, më pas zgjati shumë shkurt ajo histori dhe e mori një koncesionar, e mori një kompani shqiptare menaxhimin e aeroportit. Kështu që thënë këtë, drejtimi i Edi Ramës për herë ka qenë drejt vendeve të lindjes apo jo vetëm Orientit, por vendeve autokratike. Këtë nuk e thot Partia Demokratike, këtë nuk e them unë si deputet i opozitës, këtë e thot edhe raporti i organizatës kërkimore politike më prestigjioze në Europë, Videmi, i cili javën e kaluar zyrtarisht e shpalli Shqipërinë një autokraci elektorale dhe në arrestonte me vende si Kongo, Liberia, vendet Afrikës Qendrore, Swazilandi etj. Kështu që thënë këtë, liga ku Edi Rama do të antarësojë Shqipërinë është liga e vendeve të Afrikës Qendrore apo e vendeve autoritare. Kjo propaganda, kjo historia e bukur, kjo historia me ngjyra shpeshherë dhe kjo historia që çdo vit ky hap shampanjë për integrimin e Shqipërisë në Europë, është vetëm një fabull që ky ashet shqiptarëve për t'i mashtruar, për t'i hedhur hi syve qytetarëve shqiptar, dhe ndërkohë, po të marrësh vetëm raportet e kontrollit të lartë të shtetit, të rezultojnë që deri tani abuzohen të paktën 1.2 miliard euro në vit nga zyrtarët shqiptar, dhe po të marrësh në total aferat e kësaj qeverie, i bie që ne jemi shteti me qeverisjen më të korruptuar në botë dhe jo në Europë. Kollegji, falenderoj që gjetë kohën për këtë bisedë. Faleminderit ju. Këtë që më të sigurisht Televizion ka menuar të ndryshme për përcjellje informacione.